përshkallëzon rrezikshëm konfliktin në lindjen e mesme. Pas një fundjave me shkëmbime të rënda zjarri, ushtria izraelite nisi valën më të gjerë të sulmeve ajrore kundër Hezbollahut të mbështetur nga Irani, duke goditur njëkohësisht Libanin jugor, luginën e Bekas dhe rajonin verior pranë Sirisë. Avionët e Tel Avivit ndërmorën bombardime intensive në qytete e fshatra, duke goditur rreth 300 objektiv, siç pretendojnë. Sipas autoriteteve në Liban, rreth 200 persona kanë mbetur të vrarë dhe mbi 700 të tjerë janë plagosur. Më herët Izraeli u bëri thirrje civilëve të largohen nga zonat ku operon Hezbollahu, para se të nisnin sulmet e precizionit të lartë. I pyetur nga gazetarët për një inkursion të mundshëm toksor në Liban, zëdhënësi i forcave të mbrojtjes Daniel Hagari tha se do të bërin gjithçka të nevojshme për të mundësuar rikthimin e sigurt të qytetarëve të evakuar nga veriu i vendit në shtëpitë e tyre. Së shpeti, IDF do të angazhohet në sulme të gjera dhe të precizionit të lartë kundër objektivave terroriste, të cilat janë gulitur gjërësisht në të gjithë Libanin. Ne këshillojmë civilët në fshatrat libanes të vendosura brenda dhe pranë ndërtesave në zonat e përdoro nga Hezbollah, për qëllime ushtarake, që me njëherë të largohen për sigurinë e tyre. Kryeministri libanez akuzoi Izraelin për një luftë shfarosje dhe për një plan që synon të shkatërroj fshatra e qytete libaneze. Ai bëri thirrje shteteve të fuqishme të OKB-s të ndikojnë për t'i dhënë fund agresionit, por ministri i mbrojtjes në Izrael tha se sulme do të vijonin deri në përmbushjen e qëllimit. Ndërsa në media po qarkullon lajmi për vrasjen e mundshme të kreut të Hamasit, Yahya Sinwar, IDF tha se nuk mund të konfirmojë as të mohojë vdekjen e tij.